Muaj i gusht ka nisur me një numër të lartë zjarresh në bashkinë Shkodër, kështu në javën e parë këtij muaji janë regjistruar 55 raste zjarresh, teksa situata ka qenë rënduar kryesisht në zonën e Bardicës, një gjë e tillë theksohet nga Bashkim Ramaj, shefi i sektorit ndërhyjes pranë reparimit zjarfik të Shkodër. Gjatë periudhës së 1 gusht deri në datën 8 gusht në zonën e përgjithësisë në bashkinë Shkodër, në zonën tonë përgjithësisë, sasia e vatrave zjarrit ka qenë shumë e madhe. Deri tani në momentin që flasim kemi ndryrë në 55 raste zjarrës. Vatat e zjarrit kanë qenë shumë të mëdha, sidomos në disa njësi administrative të bashkisë Shkodër, ku theksohet në njësinë administrative Bërdic, ku vatat e zjarrit kanë qenë shumë të mëdha, banesat kanë qenë të rrezikuara, theksoi që terreni ka qenë shumë i vështirë, gjithashtu dhe mendimin e banorve. Ne kemi ndryrë në ato vata zjarri ku qëllimi kyçor i unit ka qenë që të shpëtojmë banesat dhe nga ana jonë është bërë mundur shpëtimi të gjithë këtyre banesave nga vatat e mëdha të zjarrit. Aktualisht në moment nuk vetëm një vatë zjarri kemi në fshatin Vils ku nga ana jonë kemi dërguar një mjet dhe në ora 11:00 mjeti ka ardhur këtu në drejtori dhe është bërë mundur shkurë e vatës zjarrit. Situata ka nisur të qetësohet, tekse në bashkinë Shkodër nuk ka vatra zjarresh.